Teleshikues të nderuar, ju përshëndes dhe juftoj të nëndishtin si çdo të premte në premierën e emisionit të Var Kiv. Kemi sot një emision të vitit 1987, pra jemi pas mesit të viteve 80. Bëhet fjalë për një material artistik shumë të bukur, shumë të avancuar për kohën, ku muzika dhe aktrimi kombinojnë në formën e një estrade. Është pikërisht grupi nga Gjakova Skofjarët, i cili është gjiruar në nivele shumë të larta në studio, dhe aktorët e Shkupit që në teren luajnë një mini komedi në një farmaci, ndaj dhe është quajtur farmacisti. Dua të them dy fjalë për Skofjarët. Skofjarët janë një grup gjakovar, mjaft i njohur në ato vite, por që vazhdojnë të këndojnë, të cilët janë në një farë mënyre sinonimi Gjakovës, sepse Gjakova një si një qytet që ka shumë aktivitete kulturore, por Skofjarët janë sinonimi i Gjakovës. Ata kanë qenë shumë të dashur për publikun dhe vazhdojnë të jenë me këngët e tyre qytetare. Janë një grup shumë interesant, të cilët freskohen erpasere me këngëtar të rinj, shumë të dashur në të gjitha trevat shqiptare, prandaj dhe nuk kishte si ti mungonin pikërisht studios të programeve si shua atere redaksia në gjuhën Shqipe. Akoma në vitet 80 është në formatin e një redaksie. Vinë në ekranin ton Skofjarët me një repertor të plot, elegant, me muzikë qytetare. Po ashtu, si që kemi parë dhe në emisionet të më pashme, aktorët e teatrit shqiptar të Shkupit kanë incizuar një mini komedi me fragmente në mënyrë të fragmentizuar e sjellin të gërshetuar bukur me këngët e Skofjarëve. Le t'i shohim dhe rikthehemi së fundmi në studio për të treguar si u realizuan nga ekipet tona këto emisione. Plot me jeshin kulosin qingat me livatën njome dhe bar ju fillit ja thot plot me gaze dashuri qik natyra me plot lule shëndisu atje burimi uji si kristal ja ver bil bil i endel melodi me gëzim pra në verën me për qafojnë sa bukuri me aroma lule plot edhe zemra reka qfot Bashku të këndon, natyres bukur ne ti përgëzojmë, ne ve zemra ti bashkojmë dhe të lumtur të valzojmë, për të armen ton të lumtur të vendojmë. Na qëtë me fyra plot me dashuri, dhe ofër njeri tjetëri të këtërri, dhe si bashku zemrat e ja ti bashkojmë,
sa bukuri me aroma lule plot edhe vena rekat fon. Ja, zonjim që dashur, kjo është sirupi për bebuqken tuaj. E ju lutëm, zonjushe, që duhet bedoksini foshnjës? Ama qëfar foshnjë, ore, qëfar dreqin? Paj, unë sirupin po e marë për syllën. Aha, dhe me kë, bebuqyt e pas ka edhe syllëa. E pas me shëndet, me jetë gjatë, me prindër të shëndonë. Ama syllëa, syllëa nuk është bebuqim, po është babuqim. Aji, qkoq në kanon, dikur, litë që më pashtë babuqat. E më vonë, bebuqat, dhe me këti e pas ke lindë, babuqin, zotin, e prapë jeni në gabim. Unë nuk kam fëmi. E sirupin po e marë për babuqin tim. Prapë për syle. Sonjushi, lutem, kjo është sirup për fëmije, jo për babuqa. Unë e diktë me sele, ama ju s'po e ditë keni. Babuqi im pra, syle, e donë shumë marmelade. E tash për pesë nuk të marve shkurqane. E po shkone vetë shërbim, e pyet sa kushton marmelada, e pas taj krejt punë dhe ta marrë shvesh. E si do qoftë të falim derit, do të duke mund prap të dit, miru pafshim. A e pebre se në qëfar diregjina pas ka ardo syra. Me mder ekonomia jonë. Runa, zotë runa. Por më thuaj s'kesh, qëka do në ti? Unë dua mushmula. Si dhe mushmula? Po po, mushmula. Më qaj me shida. Shoqja e zhirapit. Më thët t'ja matë një një ajnë kilogram dhe 500 gram e ma shmula. E mbore, i shkret. Ju lutem, tha, t'ja zgjidhni letë jenë të mira dhe të buta. Po t'i e pesëmi pas ke gatruar shqitorën, ore. Ma e për qëtër, ma e për të shro. Kur në një të, kur në një. Ma e për. Të... Deli riza, panatori, 1 kg me 500 gram mush. Po po, ashtu tha merë shida, 1 kg e 500 gram mush mula të mira. Oposish, me qera ta. Urnoni? Hupu, ke gjithë ti me kërë të ta, shan. Hupu, se ti sjeton pa mua, vetëm ti e imi aq të dua, por zë gjëti shpejt e ke harua, e pa prit ke shkua, pa më thalam të mirë, nuk besova në ditët e vetëmis, unë ndrova se ti do të kthesh, ta shushu ajo flake madhe, beta vetë me përplot me ma. Si pikshi u qërë shqendritare, të shqasin këto lot margaritare. Do me shtura s'kush nuk bëzane, një kujtimi mbetur i panda. Dhe shqasin këto lot margaritare, do me shtura s'kush nuk bëzane, një kujtimi mbetur i panda. A
të thënë se ti sjeton pa mua, vetëm ti e imi aq të dua, por çdo gjë ti shpejt e ke haruar, e pa prit ke shkuar, pa më thënë lam të mirë, nuk besova në ditët e vetmis, unë ndrova se ti do të kthesh, ta shushu ajo flake madhe, beta vetëm e për plot me marë. Si pikshi u që rështjet ndritare, rështjasin këtë lot margaritare. Do me shtur as kush nuk bëzanë, një kujtimin vetur i panda. Si pikshi u që rështjet ndritare, dhe shtjasin këto lot margaritare. Do me shtur as kush nuk bëzanë, një kujtimin vetur i panda. Vësush, vësush me, qëra ta, ti s'ke qitë, me kem të talë, ku vësush me, vësush me, prej komor, i piri komor shme, ku vësush me, komor, i piri komor shme. Tut! Gomori, biri, gomori, ta, më kështë e kemë. Gjallë jose? Ti, din qka, ruaj i pak vjallët, e mos u bëmë fëmi. Shberu që kam fëmi, jam bile has fëmi, fëmi për te fëmija. Kam 37 vjetë. Bo, kam shkollim superior. Diplomën e kam kaq, në. Kam në nushin, kam babuqin. E, punë s'kam. E, njëri u pa punë, jeton në shpinë dë babës. U jeton ti, nuk më intereson. Por, më trego se qka tonë. Selam t'ka bo, zyre pizza. Zyre pizza? Po da, e shu që e zyrapit, merë sida. Por besu nuk e njofë këtë merë sidën, nuk e njofë. Si bre nuk e njofë merë sidën, bre. A bre nuk e njofë dhe këfitë, nuk e njofë. Por që ka tonë? Ma njëri tuala, njëri nervoz, bre. E vetës mi ke thonë, barnator. Si bre, ku e ke bre humanitetin, bre. Ku e ke bre dignitetin, bre. E di me ti se sa të ri presin, presin e ndër për i kuadrim me diploma, bre. Me kvalifikime për natori. Mirë. E ty bre, ty bre, ke shkel bukën tonë, bre. Mirë dhe mirë, më trego se qka donë, qka donë, më trego. Edhe, ma ti 3 kilo më shmulla. Edhe më zëmë qitë shumë palavra këta. Gjidi pak. Mat buta. Marë bron, ja. Po ku keni parë që të shiten më shmullat në barnatore? Rëkë mat buta. Gjenti, ajqë! Me shifën i të dy.
qëndrojen, kur jemi bashkë të dy. Më bukur puna dhe, më bukur jeta vjen, kur jemi bashkë të dy. Pelivan, ha? Që s'ke turp. Njeri, njeri më shuar je. Men, men që t'je shembul për të tjiret, e jo të silë si rrugaq këtu ne. Mire ke, mire ke, mire ke, por që va problemi të si edhe këtu? Ajke. A, mersi da shohë po bërnator, shohë që ja e zirapit. Por burin të ndë, ku shosh kjo e zirapit? Zirapit? Zirapi është burri i Mercedes. Mirë, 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 por çfarë problemi? A problemi, problemi është shoku banator me mamush që ketë qese me moshmulla për Mercedes. Edhe të lutem që e zgjidhni pak më të butë, si për njerëz tonë, mua di se a përpara s'ka problem. Ato mu shmua, bre, hopo si, bang shpirtin, kongshin, treqnin ti, Mercedes, zirapin, hopo bre, hopo sas ta kom put kryet, bre. Unë, jo të regoj ure. Tash, do t'jo, do t'a gjejur i lachim. Shuri
qelo i siru fe O, rushe moj, pa te thëm se s'mëne Haj, haj me de, qysha dit që t'folën ty Veta i shkreti, si qingi pa kope Haj, haj me de, qme qelo i siru fe O, rushe moj, pa te thëm se s'mëne Qa dit që t'folën ty Beta i shkreti Si qingji pa kope Si zambakun maj Patëm që Moj rush peri Te thëm se s'mëne Haj, haj me de Qysha dit që t'folën ty Beta i shkreti Si qingji pa kope Haj, haj me de Qme qëlloj si rufe O, rushe moj Pa te thëm se s'mëne Haj, haj me de Qysha dit që t'folën ty Beta i shkreti si qingji pa kope. Thank you.
flagra vitere, mai vërtyre drejt një zona, sa të kemi fryr, mai vërtyre se pje mona, eshte kime. Jam Zirak, huri Hersides. Sigurisht të duen më shmull, a? Ho! A e dini përsh, zotin? Musë sol këndej Mersida e të pregoj? Jo dhe let, zoje. Ja, letë. Nuk ke mirë. Mirë u pafshim dhe kur mos u pafshim. Ani dhe ani. Nuk ka. Pash nderin e me qësien. E Mersides. Hajt, buhu i mirë dhe në trego, kur dhe të vinë, më shmullat të haze. E bohu të hur të lutëm, e ma mbush të thes, rrët me më shmullat. Më shmullat! Dashuri si kjo e jona, din shumë rallë ndër motet tona.
shtua vetëm një, ti sem qelit të lam të mirë, se dashuri si kjo e jona, din shumë randër motet tona. E pra, ndoqëm këtë mini estradë, në kuptimin e plot të fjalës estradë, sepse aty përveç elementve muzikorë, elementve taktorëve që kanë luajtur në teren, kishim edhe një grup baleti. Dua t'ju theksoj se këto emisione kanë një vullë, ka që të veçanta, që nuk e di sot a i bëjmë dot në këto nivele. Pra, është një loj portokalije, që bëhet sot në kuptimin e mirë të fjales gjinia estradës që është një gjinia teatrit tek ne është lumtuar që në vitet e 10 në shtatë dhe pak më përpara do me thënë në studiot e televizionit tonë programit Shqip në kuadër televizionit të Macedonisë kanë pasur një avancim për kohën kjo të letë nënkuptohet por kanë një vullë që përgjithsisht janë tre emra të njohur të redaksis në gjuhën Shqipe, të cilët i kanë vërë një vull të veçant këtyre loj emisioneve artistike. Është redaktor përgjegjës Hysen Shaqiri, skenarist dhe redaktor i emisionit Skënder Raufi dhe regjizor Zykri Fezulau. Pra kjo është treshja që na ka sjell një gjuhë tjetër në televizion mjaft të avancuar pra gjuhën artistike. E ndërpresim këtu për sot për të vazhduar të premten tjetër, ju falenderit që na ndoqët, natën e mirë, rishihemi emisionin e ardhshëm.